Mes ditën e sotme u zhvilluar mbledhja e rallës së këshillit bashkiak nëpërmjet mjeteve të komunikimit elektronik. Megjithëse mbledhja kishte filluar në faqen zyrtare të bashkisë Durrës, mungon tërstesa e projekt vendimeve. 12 projekt vendime të miratuar gjatë kësaj mbledhjeje janë. 1. Fondi total prej 39.857.100 lek për rikonstruksionin e rrugës Azem Hajdari, fshati Gjavzotaj, njësia administrative Rashbull, rindërtimin e kalimeve Tom Pino të prishura nga përmbytjet në njësinë administrative Katundiri, rindërtimin e kalimeve që do të prishet në kanalin e urave të larta në ndriçimin e rrugës Krisa Sotiri në njësinë administrative numër 4. 2. Fondi prej 30.438.583 lek me TVSH për përforcimin e terrenit nga rrëshitja në zonat e njësive administrative numër 2, 4, Rashbull. 3. Lista e parë paraprake e gjergjit familjeve që kanë humbur shtëpit individuale si pasojë shembjes dhe do të përfitojnë nga programi zhvillimit të zonave të reja. 4. Përdorimi fondit prej 16.300.268 lek të alokuar nga buxheti i shtetit për rritjen e pagave për funksionin e arsimit parashkollor. 5. Miratimi i disa kundërvajtjeve administrative dhe sanksioni që vendoset për to në territorin e bashkisë Durrës. 6. Lista e tretë e 70 subjekteve përfituese të cilët do të marrin masën e grantit të rindërtimit të banesave individuale të dëmtuara nga tërmeti i 26 nëntorit 2019 sipas projektit model. 7. Lista e emrore e familjeve që përmbushin kriteret ligjore për përfitimin e bonusit të strehimit që do të akordohet nga Ministria e Financave dhe Ekonomisë në favor të Bashkisë Durrës. 8. Përdorimi i fondit prej 926.429.664 lek të përfituar në formën e transfer të së pakushtëzuar nga fondi rindërtimit i buxhetit 2021. 9. Akordimi ndihmës financiare për familjet e dëmtuara nga përmbytjet e shkaktuara nga rreshtjet e dendura në njësitë administrative Sukt, Katundiri dhe njësia administrative numër 6, bashkia Durrës. 10. Lista familjeve përfituese të subvencionimit të qiras të mbetura të pastreja si pasojë shëmbjes së banesave të tyre, pallate, shkaktuar nga prisha e detyruar si pas ekspertizave të thelluara nga Instituti i Ndërtimit. 11. Përdorimi i fondit prej 269.213.920 lek të përfituar në formën e transfer të së pakushtëzuar nga fondi i rindërtimit i buxhetit të vitit 2021 dhe 12. Detajimi i fondit prej 835.060.995 lek të përfituar në formën e transferte së pakushtëzuar nga fondi i rindërtimit i buxhetit të shtetit të vitit 2021. Mungesa e informacionit dhe transparencës ka shoqëruar edhe këtë mbledhje të rallës së këshillit bashkiak, ku jo vetëm nuk mundësohet në kohë reale ndjekja e saj, por edhe projekt vendimet përfshihen në rendin e ditës pasi mbledhja ka filluar.